Fundjava sjell rikthimin e energjisë dhe vetbesimit për këtë shenjë të horoskopit. Kjo fundjavë sjell një ndryshim pozitiv në atmosferën emocionale dhe energjinë e luanit. Një nga shenjat më karizmatike të horoskopit. Pas një jave të mbushur me angazhime, tensione të pashprehura dhe ndjenja të shtypura, tashmë vjen momenti për çlirim dhe vetëshprehje. Pozicionimi harmonik i hënës me shenjën e luanit dhe këndi favorshëm që krijon dielli, planeti që udhëheq këtë shenjë, sjellin më shumë vitalitet, vëmendje dhe dëshirë për të dalë në pa. Kjo fundjavë është ideale për ata që janë ndjerë të padukshëm apo të nënvlerësuar gjatë javës. Luani ka një nevojë të natyrshme për të qenë në qendër të vëmendjes dhe këtë fundjavë. Yjet janë në anën e tij. Mund të ndiheni të frymëzuar për të dalë me miqt, për të organizuar një aktivitet spontan apo për të bërë një postim në rrjete sociale që merr vëmendje të madhe. Është koha për të treguar anën tuaj më të bukur, më të gjallë dhe më të sigurt. Në aspektin sentimental, fundjava sjell një zhvillim interesant. Një person që ju ka vëzhguar nga distanca mund të ndërmarrë hapin për t'u afruar. Mos e injoroni sinjalin, por ruani elegancën që ju karakterizon. Luani e di si të ruaj kontrollin dhe të udhëheqë lojën me hijeshi. Këshilla për këtë fundjavë. Bëhuni vetvetja. Kur luani është autentik, gjithçka tjetër vjen natyrshëm. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.